Ndryshe. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Flas me Ledian Agallijaj? Po. Gëzohem, unë të marr nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve Tiranë. Po. Në fakt, mund t'ju vi paksa e çuditshme si kërkesë. Në burgun e grave në Alidem, këtu në Tiranë, ndodhet një zonjë e dënuar me rreth 18 vite burg dhe ka shumë dëshirë që ju t'ju shohi duke performuar live përpara saj. Duke qenë që ditën e martë, javën tjetër ka ditëlindjen. Unë të marr jam sekretarja nga burgu i grave në Alidem. Dhe paraprakisht doja t'ju pyesja nëse ju jeni dakord për ta bërë këtë performancë para saj, normalisht në të gjitha kushtet dhe kontrollet nga policia. Unë me ra dakord në këtë kërkesë që po bën ti, vjen që unë jam çmend. Unë s'kam nërmend me ikë me dali gris nga aty. Tani to kishte qenë shumë më mirë nëse ju do sillet disi më ndryshe, normalisht nëse ju intereson, ne edhe mund t'ju paguajmë. Jo. Bëhet fjalë për dikë që ka shumë vite që është fansja juaj, ka shumë dëshirë që t'ju shohi. Pas ka ajo 18 kush e di për çka ka ra mrena ajo, nëse po nuk më lejohet, më gjithsesi sepse kam një kontratë pune që nuk e thy dot rregullin. Tipu. E kuptoj. Po nëse ne e marrim ne si drejtori e burgjeve. Jo me tash të kërcej kam unë si personal dancer i asaj zonjës aty. Po mund të kërceni për të gjitha gratë, nuk është problem. Pra tek festa, ajo më kërcoj për gratë e burgut, ajo më kanë ngel më fiks. Pra te festa që do bëhet për ditëlindjen e saj, pse jo, mund të vini surprizë, mbas edhe vetëm për t'i dhënë një përqafim ose për t'i dhënë dorën sa të heqë ajo atë dëshirën e saj. Do të thënë fakti besoj që fakti që ne si drejtori e burgjeve kemi marrë përsipër për ta organizuar gjithë këtë, duhet edhe të mirëkuptohet nga ana juaj dhe pse jo të bëhet shefi një zonje që për arsye specifike është dënuar. Po jo, besoj që jo, se që gara nuk e bëjt ato. Nuk e pranoni në asnjë lloj mënyre? Jo, nuk e pranoj. A doni të flisni me zonjën? Jo, faleminderit, ç'do të them zonjën sot. Ledian, përshëndetje. Zonja jam, po më shtrash zërin burg prej 18 vitesh. E sof. Që ka trashi shumë i motë. Që ka bo. Alo, përshëndetje, drejtori burgut jam. Kishe ke drejtori, si ta ka zoni më mirë. Ka holluj. Jo, po ti do hyen masa të rrepta sigurisht vetëm. Po çfarë pas ki qenë për ne? Ledian Agallijaj. Çmo dhe tope gjithë korrekt, ëh, e rastësh? Je live Top Albania Radio. Po si më let, domethënë që ka trash zonë zonja asaj. Po pëlqen shumë zonja asaj krut, tash i pranoj të. Po mi më nëse ka një kërkesë ti, si mos shkosh ke burgu grave, ti çfarë keq e kam? Unë kam ke burgu grave o burg. Ora për ti mua, po performancë ka fiksim more. 20 minuta, 20 sekonda. 20 minuta unë ja 5 minuta lekët në dorë, bëj atje në çik. Po lekët në kom. Edhe kjo zonja, për çka ka rënë burgë? Ka vjedh teatrin e obraz të baletit. Ama po mi, po bravo që s'pranove, se tanë do pranosh, po pranoj. Unë mendova që do pranon të mësë drejtën. Jo, ma se sa kalon neni akoma. Kot, nëse në leo, Ledian, nëse në leohet, me kë po flisje që parë se ishte i zënë numri? Me kë po flisja që parë, mori, dikush, edhe u thonë që që politika. Se s'kjo pritit me kë po flisje. Ajo zonjë ishte po flisje në burga. Ishte e lirë, ishte më të lajë. O Led, faleminderit Led, na fal që të shqetësuam. Je shumë i mirë. Për qafime dhe suksese. Atmosferë solli vetë. Ledian përshëndes. Se edhe konkurrent me mua ti apo partnerja jote? Ndryshe në Top Albania Radio.